Largimi masiv në kërkim të një jetë më të mirë ka bushatisur shumë fshatra kryesisht në zonën veriore të Shqipërisë. I tillë duket se ka mbetur dhe fshati Mollkuqe në bashkinë e Fushanzit. Banorët e vetëm atje janë dy bashkëshorë të moshuar, Zefe Ange Marku, të cilët jetojnë si nomesjet. 6 muaj këtu mba dimën, nuk kemi rrugë makine, s'kemi shpëj, s'kemi asë një lloj kondite si njëri me jetu. Vetëm se rrim në zabelta që, rrim në pyët si ka flegra. Që se kondita kemi, asë njësë në gjithërë. Ata prej dekadash nuk e shikojnë energjinë elektrike, pasi linjat janë ndërprerë që në kohën e kooperativave, ndërsa jetojnë si të munden. Ashtu në kushte që të ofron një fshat pa jetë, e që sot të ngjan thjesht si pjesë e pyllit, teksa gjurmët e vetme janë banesat e rënuara. A ka familje tjera në fshat? Asë një familje për i treshin shpëjve vetëm unë jam. Vinë për verë ka një ditëri shpëj, që ka anë fshat, pashtë qëtër fshat a jam e zhugjën anë. Sa largë je këtu prej qytetit? Sa banë për të shku në Fushars? 5 orë më kom të këtë bëj. Si e toni pa energji elektrike? Si e toni pa? Kom jetu prapë si shtasa e gërë, me pishë. Hishë e pishë, me se së pishë, se së vevem zërë me bënë dritë. Së Për Angen, viti i ri është të ndryshuar i diçka në tryezën e dy të moshuarve, të mbetur në vetmi, atje në mesin e maleve. Vitin e ri e festoni? Tua. Tua festoni. Si e festoni? Ne mirëshëm me protokolle, me mullë, me gjatha. Në shte si kimi. Gjuro shë shte. Ka fështi bojmë me nërëm, që shtonë, sa me kalohu, me honin një gjavës, me mëksës. Zefi pak ditë më parë, teksa ishte nisur drejt Fushanzit, tregon se mbeti pranë në stacionit të Tuqit. Të vetmen gjë që mban mend është autoambulanca që kishte shkuar me smalit dhe këshilla e mjekëve për të shtruar, por nuk mundet, pasi s'mund ta lë vetëm gruan. Edhe sot për këtë dritë, si s'ka njëri jetë pa dritë. Edhe sot ato më mbrinja se më ka zanuar këtu, ana majt, edhe sot jam më ushtruar në spital. Kam qenë të ushtruar në spital ta, po s'un kam ne vetëm. Vetëm shishë më një ka arë dhe ka një me mosë, së nuk kam një gëtë. A i në këtë natë të ndërimit të viteve, apelon veç për një copë banes, afër ndë një qëndre të banuar. Unë me pa me mlesh një këllibe sa shta, e të marrë për. E të apështë dhe drosa. Sa më shtë drosa, ashtë nuk se të omat madhe. Duket e pa besueshme, por është e vërtet të familja e Zef ndue ndojt, i cili jeton së bashku me bashkëshorten e ti, këtu në thellësitë e maleve të veriu të Shqipërisë. Prej vitesh jo vetëm që nuk shikon në dritën elektrike dhe shërbimet bazë jetike, por vuajnë në tmerrsisht për çdo gjë, ndërkohë që tashmë nuk dihet se si do të vi pranë vera edhe për këtë çift të moshuarish, të mbetur vetëm në një prej shumë fshatrave të braktisura të veriu të vendit. Për News 24, Armir Meaj.